1.2 milion euro i kishtë ndarë se fundi qeveria për lobim për antarësimin e Kosovës në Interpol. Por nuk solën as një rezultat, pasi që dje Kosova nuk arriti të marë mbështetjen e nevojshme nga Asambleja e Përgjithshme e Interpolit. Radio Televizioni 21 pyeti Kryeministrin Ramush Haradinaj se a janë shpenzuar në mënyrën e duhur këto para dhe a do të ketë transparencë për shpenzimin e tyre. Kreu i ekzekutivit dha këtë përgjigje. Çdo parë shpenzuar ka argumentimin e vet. Nuk ka parë shpenzuar pa argumentim, pa lëvizje, pa veprime ndërmarrë. Tash jo dini edhe ambasadat tona kushtojnë. Nuk dihet sa vinë për kushtuin, pra veprimtaria jashtë vendit është e kushtueshme. Jeni transparent me këto mjetet financiare të raportoni diku? Si që, çdo gjë që e parashë ligji, po aty ku ligji thotë ç'ban, po ashtu do ta respektojmë. Për mjetet e shpenzuara nga qeveria, të cilat thuhet se janë destinuar për lobim për Interpol, pritet të kërkohet hetim nga Komisioni Parlamentar. Antari i Komisionit për hetimin e shpenzimeve për lobim nga ana e qeverisë dhe e zyres presidentit, Lumir Abdegjiku, thot se për këtë duhet komision i veçant hetimor. Për fondet në fjallë, për 1.2 milion në fjallë duhet një hetim i veçant, sepse komisioni hetimor ka marë kontratat para prake dhe janë të mjaftushme në trajtimin e temave për cilat është angazhuar, por gjithësi një të logjik i për cilë të gjitha fondet për lobim që janë dhe ndërime tani, pra janë fondet të generalizuara pa raporte për cilëse, pa vlerësim të masave dhe punve që janë kryer brenda këtyre raporteve, nuk ka ndë një vlerësim të tilë dhe është përdorim i paras edhe për përfitime personale, pra edhe për pagesat të takimeve individuale të politikanëve tonë që i shërbim për fotografi ose për gjërat e tjera. Në qofë se janë përdorur me njëtin logjik dhe njëtin stil, si që janë përdorur fondet tjera të lobimit të Kosovës nga Presidenca dhe Ministria Punëve të Jashtme, atëherë janë para të quara dëm dhe pa ndonjë efekt. Profesori i marrëdhënieve ndërkombëtare, Afrim Hoti, vlerëson se shumat e ndara për lobim duhet ditur se si të shpenzohen. Ne mund të ndajmë fonde sa të duam, por ideja është se si të shpenzojmë ato fonde në mënyrë efektive dhe efikase. Kemi dështuar në kuptimin e mbajtjes së kontakteve me shtete mike dhe lobimin të këto shtete që në masën më të madhe të mundshme të lobojnë. Kryeministri Ramush Haradinaj vlerëson se përveç politikës gjeostrategjike, edhe fushata e stërbis kundër Kosovës ka ndikuar për mos antarësimin e Kosovës në Interpol. Sigurimi në shumicë e për të 2/3 të atyre që votojnë është vote fështirë në planin ndërkombëtar. E këtu mendojmë po Serbia natyrisht se ka bo funë vetë, po është pak edhe geopolitikë. Aja që ka ndohë, pra janë grupime, interesha aja që ka ndohë, këtu s'duhet me lonë mongu edhe, po thamë ashtu edhe punën tonë, pra dhe puna jonë, me siguri që ka mujtë mbua dhe ma shumë, po ju siguraj që gjithatat që kanë qenë përfshim, kanë qenë aktiv në të temë. Një po, kemi marë pra falenderime për mënyrën se që ju kemë qasë sa i teme, po thëmë edhe njëherë po është një qasë shumë agresive e shërbisë në të na drejtimet për Kosovën. Por deputeti Lumir Abdegjiku thotë se politika e jashtme e Kosovës nuk është e planifikuar mirë. Më përsej që është një humbje rëndë për ndërkombëtarizimin e shtetësisë së Kosovës në fushën e sigurisë, por mbi gjithë është një humbje politike kashi Serbisë, e cila vjen jo befasuese, sepse kam përshtypjen se politika jashtme Kosovës ka qenë politikë më tepër e koridoreve dhe takimeve ad hoc, jo formale, jo mirë të menduara. Për punën në politikën e jashtme të qeverisë, kuvendi nesër do të mbajë seancë të jashtëzakonshme të thirrur nga LDK-ja dhe vetëvendosje.